ورش كل طبعا يا ديو شي قولكم أوتو شي قولكم سيكيب توب توب شي يتي غني عليكم أوتو شي بس يرشا مور يا ديو يرشا كمتلت مور يا ديو شي بك دو يان شا مورت كمتلت Shiva dhe si janë qa mure, janë qa... Mos ki problem, janë qa mure, qibe, janë qa mure. Janë qa komplet në marë krisa, në gjithë anët, krisa. Shiva si janë bërë mure, qibe, qibe. Por shba, Shiva si janë qa? Shiva si janë qa shkije? Me tërmetin e para, po dhe me të dytin, do? O, me të beshëm, me këtë dytin nuk bo më keqë. Shiva janë qa dhe? Nuk bo më keqë. A ty ku është dhe rrisa? Shikoj, si janë qa dhe. Shikoj si e qazë, vërla, shikoj, sa po vjene po bojt më keqë. Na ta nërë zëritëm vajqët i filmash. Shive, shive, shrof, tu është shrof, shive, për qa kom tjetë. Shive, po tjetë, kam tjetë se ishte. Frika e madhe. Jo frikë, për shumë frikë, jo frikë, për shumë frikë. Sa në fëmi keni? Unë kam tre kale mojë, një që unë e i gotë, për i me frikë madhe, pa shasë zotin e madhe. Në kuptojë. Sa po vjetë, shive dhe kjo mbanjë, ati kjo mbanjë? Shive dhe kjo, shive si ka qa muri kjo. Shive, komplet shive. Komplet e shkëputur. E shkëput komplet shive. Por dhe si e shkëputur. Por i me frikën më të male, por i.